Opozita parlamentare takon ambasadoren amerikane Yuri Kim, ligjvënësit kërcënojnë se nuk do të votojnë kodin e ri pa u ndryshuar edhe sistemi. Arrestohet shefi i policisë së Fusharëzit pas akuzave të një 27 vjeçare e vajza kishte shkuar të denonconte abuzuesit, por mbeti viktime përdhunimit. Identifikohen 20 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit. Infektohet për herë të dytë brenda 3 muajsh një mjek 6 pacientë në terapi intensive. Qeveria e Abdullah Hotit heq masën e reciprocitetit me Serbinë. Vučić përshëndet vendimin, reagon edhe i dërguari special për dialogun Lajçak. Nuk ndalen protestat për vrasjen e George Floyd në Shtetet e Bashkuara. 57 oficerë policie në New York dorëhiqen për të solidarizuar me qytetarët. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku për këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vizion Plus. Opozita parlamentare kërcënon se nuk do të votojë marrëveshjen e reformës zgjedhore pa u ndryshuar sistemi. Përfaqësues të grupeve të dalë nga listat e PD-s dhe LSI-s u takuan me ambasadoren amerikane Yuri Kim, e cila negocioi draftin e dakordësuar, por duket se përçarja e opozitës së re bën më të lehtë miratimin e kodit, i cili kërkon 84 vota. Pas nënshkrimit marrëveshjes mes opozitës së majorancës, në ambientet e rezidencës amerikane kanë hyrë 5 përfaqësues të deputetëve që kanë dalë nga listat e Partisë Demokratike e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ky takim nuk synonte të arrinte ndonjë kompromis, vetëm shërbeu që deputetët i bënin të qartë ambasadores së SHBA-s, Yuri Kim, e antit Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, se ata nuk do ta votojnë kodin e ri zgjedhor nëse nuk ndryshohet sistemi. Nuk e mora vesh se çfarë kërkoi, nuk i lam hapësirë kërkesave të saj. Ne kishim shkuar për të shprehur qëndrimin tonë korrekt të palëkundur në firmat e 39 deputetëve të opozitës. Nuk votojmë asgjë në parlament jashtë asaj që kemi kërkuar prej 15 muajsh që së bashku jemi në atë parlament. Administratë zgjedhore, listat hapura, vote migrantësh. Opozita parlamentare prej fillimit të reformës e ka kushtëzuar voton me ndryshimin e sistemit zgjedhor, por pesha e saj është relativisht e vogël për shkak të përçarjes e faktit që majoranca mund t'i sigurojë lehtësisht 84 votat e nevojshme për të ndryshuar kodin elektoral. Sot në orën 17 do të mblidhet Këshilli Politik për Reformën Zgjedhore. 4 negociatorë, Toert Bylukbashi, Petrit Vasili, Damian Shiknuri dhe Rudina Hajdari, do të takohen në ambientet e Pallatit të Kongreseve për të rifilluar punën për kodin e ri elektoral. Mbledhja do të ketë në fokus përkthimin e marrëveshjes së arritur në amendamente ligjore. Tashmë që palët kanë rënë dakord që komisionet zgjedhore të mos ndryshojnë, mbetet vetëm që Këshilli Politik të shkruajë kapitujt e tjerë të kodit elektoral, për të cilët më herët është rënë dakord në parim. Shefi i stacionit policor të Fusharëzit është arrestuar pas denoncimit e një 27 vjeçareje për përdhunim. Ai kishte shfrytëzuar faktin që vajza kishte shkuar për të denoncuar disa persona të tjerë që kishin abuzuar me të. Ministri i Brendshëm Leshaj e ka quajtur rastin në ngjarje të rëndë, ndërsa ka paralajmëruar masa të ashpra. Shefi i stacionit policor në Fusharës, Izmir Turaku, është arrestuar pas akuzave se ka abuzuar seksualisht me një vajzë në ambientet e komisariatit të Shkodrës. Ngjarja e rëndë dyshohet se ka ndodhur në vitin 2015, kur ai ishte i emëruar si specialist i hetimit të krimeve, por denoncimi është bërë vetëm kohët e fundit nga vajza në prani edhe të një psikologu. I menjëhershëm ka qenë reagimi i ministrit të Brendshëm Sandër Leshaj, i cili e konsideroi një akt të turpshëm. Një sjellje të ulët, pa dinjitet, kriminale dhe të papranueshme të një punonjësi policie i cili do të duhet që të mbrohet para ligjit. Ndoshta ka ardhur koha të mendojmë për të rishikuar në thelb qasjen tonë në drejtim të mbrojtjes së viktimave të mundshme të dhunës seksuale, kryesisht të fëmijëve, të fëmiturve, duke shtuar penalitetet në tërësi, por sidomos duhen shtuar, shumë fishuar, quar në ekstrem
penalitetet për kujdestarët. Ngjarja tronditse i takon prillit të vitit 2015, kur 27 vjeçaria i ishte drejtuar policisë pikërisht për të denoncuar abuzimin që ishte bërë nga persona të tjerë, punonjës të shtëpisë së fëmijës në Shkodër. Por jo vetëm që nuk i është ofruar ndihmë nga policia, por edhe është përdhunuar në ambientet e komisariatit. Ismir Duraku është përjashtuar tashmë nga radhët e policisë së shtetit me urdhër të drejtorit të përgjithshëm Ardi Veliu. Organizatat që merren me mbrojtjen e fëmijëve ngren shqetësimin se paragjykimi bën që denoncimet për abuzimet seksuale të jenë të ulta. Ndërkohë psikologët apelojnë që prindrit të jenë më të vëmendshëm ndaj sjelljeve dhe shqetësimeve të fëmijëve të tyre. Përdhunimi i 15 vjeçares që tronditi opinionin publik, vuri edhe njëherë në pikpyetje funksionimin e institucioneve që merren me mbrojtjen dhe edukimin e fëmijëve. Përfaqësuesi i organizatës ALO 116, Mirgit Vataj, thotë se ky tremujor ka patur një numër më të ulët denoncimesh të abuzimeve seksuale, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Kjo, sipas Vatajt, vjen edhe për shkak të izolimit nga pandemia. Abuzimi seksuali është një ndër format më të rënda të abuzimit dhe është shumë herë i vështirë për të raportuar, për shkak të gjithë situatave që ndodhin, për shkak gjithë dimensionit që ka si natyrë abuzimi. Po ta krahasojmë me periudhën e vitit kaluar, ku fëmijët ishin në shkollë, ka rënë numri i raportimeve për sa i përket abuzimit fizik dhe natyrave tjera të abuzimit. Por si mund të parandalohen raste të tilla? Psikologja Denata Toçe tregon të gjitha hallkat që nuk kanë funksionuar në evidentimin në kohë të këtij krimi. Familja e para për mendimin tim, që nuk arrin të denoncojnë në kohë, pastaj kemi mësuesit që nuk arrin të shohin reagimet normale të një fëmie. Ka një ndryshim ky fëmijë kur vjen të nesërmen? A ka një reagim emocional? A ka një psikolog që e di se si funksionon procesi kur një fëmijë është i abuzuar, ta denoncojë në kohën e dur? A kemi një person në familje që identifikon shenja si këto dhe nuk i denoncon as te prindrit dhe as në polici? Sipas Toçes, prindrit duhet të tregojnë një vëmendje të shtuar në rast se vërejnë një ndryshim të papritur te fëmijët, e cila mund të jetë pasojë e përjetimit të një traume abuzimi. Në momentin që ndodh ngacmimi seksual, menjëherë fëmijët ndryshojnë. Zakonisht momentet e traumës shoqërohen me momente hutimi. Pastaj mund të kalojnë momente duke qarë, papritur, duket sikur është pa një shkak, kohë gjumi ose kohë pa gjumësie, po kohë gjumi të tepruar. Fëmia mund të ketë vështirësi që të shoqërohet, të ketë vështirësi me socializimin dhe vështirësi të ankthit. Psikologët ngrenë shqetësimin se shumë raste abuzimesh nuk denoncohen nga frika e paragjykimit prej shoqërisë. Përdhunimi i vajzës 15 vjeçare ka tronditur mbar opinionin publik. 2 ditë pas protestës së zhvilluar në kryeqytet, këtë të shtunë reaguan edhe qytetarët e Korçës duke protestuar kundër dhunës dhe rasteve të abuzimeve seksuale. Me pankarta në duar, pjesëmarrës të gjitha moshave marshuan në rrugët e qytetit duke dhënë mesazhe të forta për të rritur vigjilencën ndaj abuzimeve të tilla. Protestuesit kërkuan mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve si dhe drejtësi nga institucionet. Rastet të reja me koronavirus janë zbuluar gjatë orëve të fundit në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se një mjek është infektuar për herë të dytë, por gjendja e tij është e mirë. Ndërkohë një e moshuar ndërroi jetë në spital pasi vuante edhe nga disa sëmundje të tjera. Është rritur numri të prekurve nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Testimet kanë konfirmuar edhe 20 raste të reja. Të infektuarit janë në Tiranë, Shkodër, Durrës dhe Tropoj. Janë kryer 253 testime, nga të cilët janë konfirmuar 20 raste pozitive, përkatësisht 10 në Tiranë, 3 në Shkodër, 3 në Krujë, 2 në Durrës, 2 në Tropoj. Rastet e identifikuara në 24 orët e fundit janë kontakte familjare të disa rasteve të reja në proces hetimi. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se një mjek është infektuar për herë të dytë nga COVID-19. Vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 27 pacientë, 6 në terapi intensive, njëri prej tyre i intubuar. Aktualisht kemi një personel shëndetësor të ri-infektuar, pas thuajse 3 muajsh, infektuar për herë të dytë si kontakt familjar. Gjendja e tij shëndetësore paraqitet e stabilizuar. Një 85 vjeçare ka humbur jetën si pasojë e koronavirusit.
Autoritetet bëjnë me dije se e moshuara vuante nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Deri më sot, 34 qytetarë nuk e kanë fituar dot betejën me COVID-19 pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor. Në 24 orët e fundit, një 85 vjeçare nga Tirana ka humbur jetën në spitalin infektiv, e konfirmuar me COVID-19 dhe disa sëmundje bashkëshoqëruese. Deri më tani janë kryer mbi 18.000 testime dhe aktualisht janë 273 persona aktiv me COVID-19. Ekspertët e shëndetësisë përsërisin thirrjen për respektimin rigoros të masave. Në doganën e Morinës aplikohen dy standarde. Qytetarët që udhëtojnë në drejtim të Kosovës duhet të kenë me vete përgjigje negative të testimit për COVID-19, në të kundërt nuk mund të kalojnë, ndërsa ata që i drejtojnë Shqipërisë mund të lëvizin pa pasur asnjë pengesë. Në pikalimin e përbashkët kufitar Shqipëri-Kosovë nuk ka ndryshuar as këtë fundjavë regjimi vendosur nga autoritetet e Prishtinës. Qytetarë që udhëtojnë drejt Kosovës duhet të paraqesin rezultate negative për testin COVID-19 jo më i vjetër se 4 ditë. Po na kthyën se nuk kishim bërë testën edhe do të merrë leje në ministri. Ne mojt me shpresë që do kalojmë nga që kishte folur edhe presidenti, e kishte thonë që nuk ka pengesa. Kështu që nuk po di këta qeverisë po din më marrë vesh e morin qafë të popull. Po, na kanë kthy. Me sa duket të shekë ka për Republika Srpska dhe që nuk lejojnë më kështu gjonësh. Gjysa shqiptarëve kanë drejt me ardhë e ne nuk shkojmë. Këtë përsekutim nuk e kuptoj pse e bojnë dhe kush e ba, por është një fyrje dhe një poshtrim shumë i madh që na bëhet ne, kush na mbron ne. Ndërsa qytetarët e Kosovës që udhëtojnë drejt Shqipërisë mund të kalojnë lehtësisht vetëm përmes dokumenteve të identifikimit. Deri në Tiranë. Për? Për çfarë po? Linjat kufitore në hap. Pse jo? Si në hyrje ashtu dhe në dalje të vendit nuk ka patur radhë mjetësh dhe qytetarësh. Mëngjesin e kësaj të shtune ka nisur punimet në linjën e re të transmetimit që lidh ujëmbledhësin e Bovillës me impjantin e trajtimit të ujit. Punimet do të vazhdojnë deri pas ditën e kësaj të diele. Për këtë arsye, gjatë kësaj kohe, siç njoftoi edhe Drejtoria e Ujësjelljes Kanalizimeve Tiranë, do të ketë mungesë të furnizimit me ujë. Kino Studio, Pazari i Ri, La Praka, Bulevardi i Ri janë vetëm disa nga zonat e kryeqytetit që furnizohen prej Bovillës, të cilat do të kenë ndërprerje të ujit. Ndërsa në institucionet e rëndësisë së veçantë, siç janë spitalet, urgjenca mjekësore dhe burgjet janë marrë të gjitha masat për furnizimin me ujë. Megjithse ka kaluar një vit nga tërmeti që goditi disa fshatra të Korçës, banorët ankohen se ende nuk kanë përfituar dëmshpërblimet. Ata janë detyruar të bëjnë vetë riparimin e shtëpive të shkatërruara. Banorët në fshatin Floq nuk kanë marrë ende shpërblimin e caktuar nga komisionet e verifikimit për dëmet që janë shkaktuar nga tërmeti i 1 qershorit të vitit 2019. Ata thanë se riparimet i kanë bërë kryesisht me borxhe. Po bën një vit fiks që ka rënë tërmeti dhe ne nuk kemi marrë asnjë qindark nga ato që na kanë thënë. I bëm ndërtimet me lekat tona, i kemi humbur shpresat, nuk na i merr mendja që të marrim ato leka. Si sot kemi dalë jashtë nga shtëpia nga tërmeti. Kanë ardhur mbi 10 komisionat që kanë parë kanë refikuar dhe i çmuan 6.300.000 lekat ku van do ta dim. Asnjë qindarkës ka marrë për këtë zot, jini me zotin. Ta na kanë bajtur sajër me të gënjur me mashtrime, do t'ja japim, do t'ja përben një vit. As kompensim, as gjë për gjë s'ka marrë. Kam një vit si sot. Kemi vatu në bashkinë, në prefektur, e kemi kaluar fondin, tash i presim nga shtetë. Prefekti i qarkut të Korçës, Dhori Spirollari, sqaron se të gjitha dosjet për kompensim janë miratuar nga këshillat bashkiak, por priten zyrtarët e emergjencave civile në Tiranë për të dhënë vendimin përfundimtar. Në të gjithë qarkun e Korçës janë 553 familje që janë dëmtuar nga tërmeti i 1 qershorit të vitit të kaluar dhe presin të marrin kompensimin. 16 fshatra të njësive administrative Dardhas dhe Gorë kanë mbetur pa energji elektrike. Shkak është bërë era e fortë e një natë më parë që përfshiu gjithë Juglindjen. Konkretisht janë 10 fshatra të njësisë administrative Dardhas dhe 6 të njësisë Gorë. Burime zyrtare pranoshe bëjnë të ditur se e njëjta problematikë është shfaqur edhe në fshatra të tjera, por pas punës së bërë nga ekipet e specialistëve, energjia elektrike është rikthyer.
Pandemia e koronavirusit ka dëmtuar edhe fermerët. Kultivuesit e Qershisë në disa zona të vendit ankohen se nuk po vjelin dot prodhimin për shkak të mungesës së krahut të punës. Një tjetër problem është mungesa e tregut për shitja. Kultivuesit e Qershisë në fshatin Dvoran të Korçës nuk po arrin dot që të vjelin prodhimet e tyre pasi po përballen me mungesë të fuqisë punëtore. Shkak është bërë mos funksionimi i transportit publik, si rrjedhoi situatës së krijuar nga pandemia. Nuk ka punëtor, që është fshati nuk ka, të tërë kanë bjellë Qershi, nuk ka punëtor këtu. Të vinë për fshatave të tjera nuk ka vlen. S'ka autobuza, s'ka fugona që të paguaj tjetër 500 lekë si që paguante nga ajra. Është rruga 1000, 1500, të paguaj 3000 lekë rrugë, edhe të vitë marrë 10.000 lekë këtu nuk ka vlen. Fuqi punëtore nuk ka, ja kalamajt kanë marrë. Kanë vllanë, ka 6 hektar mollë për tralluar, s'gjem punëtor. Me zor, ja, kemi vajtur me mjetet tona, i kemi marrë në qytet. Ka nevojë, por nuk ka linjë urbane. Nga ana tjetër, ata thonë se po detyrohen të shesin prodhime me 80 lekë për kilogram, apo edhe më pak. Sa është çmimi, sa e shisni ju? 1 kilogram qershi? 800 lekë. Mbetet në pemë. Si vit nuk është siç ka qenë vitet e tjera, është më pak. Më dobët, po janë të detyruar të shesin se s'kan ç'bëjnë. Duhet ishte akoma më lart nga shpenzimet edhe nga prodhimi që s'ka, edhe se ka shpenzimet, po nga e keqja do ta shesim. E njëjta situatë paraqitet edhe për kultivuesit e Qershisë në Dibër, të cilët thonë se janë të detyruar të shesin prodhimet e tyre në rrugë, pasi shteti nuk po ndjek politika mbështetëse për të stimuluar tregjet e shumicës. Do të marrë në tregti nuk ka, vetëm unë marrë pjesëtarë të familjes janë vjetër, janë fëmijë. Si me vitin e kaluar është më pak prodhim, ka dëmtu ptoma, bora qerajo, ngrica që bëri. Tregu, çmimi të arsyeshëm. Për kultivuesit e qershive, problem betet edhe mungesa e subvencioneve në rastet kur dëmtohet prodhimi. Abdullah Hoti ka shfuqizuar vendimin e paraardhësit të tij për masën e reciprocitetit me Serbinë. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri tha se ky ishte një hap i domosdoshëm për të hequr pengesën për dialogun Prishtinë-Beograd. Qeveria e re e Kosovës e kryesuar nga Abdullah Hoti ka marrë një tjetër vendim për t'i hapur rrugën dialogut me Beogradin. Mëngjesin e kësaj të shtune është shfuqizuar reciprociteti me Serbinë, vendosur nga qeveria ish kryeministrit Kurti. Pas mbledhjes, Hoti tha se janë hequr pengesat për vazhdimin e dialogut. Kemi një dakordim me miqtanë ndërkombëtar që presioni i tyre do t'jetë edhe karshi i Serbisë, që ata të heqin pengesat për dialog dhe pasi të heqin ato pengesat për dialog, ne do të ulemi në tavolinën e bisedimeve. Nga sot ne kemi hequr të gjitha pengesat, për një kohë të arsyeshme i kemi dhënë shans dialogut. Vendimi i qeverisë hyn në fuqi me një herë. Kryeministri Hoti edhe një herë bëri të qartë se dialogun me Serbinë do ta udhëheq personalisht. Kryeministri i vendit në bazë të kompetencave kushtetuese e udhëheq procesin e dialogut. Jemi votu me një qëndrim qartë, me një program qartë që do të marrë përsipër procesin e dialogut. Dialogu udhëheqet nga qeveria e Kosovës, e cila i raporton Kuvendit të Republikës Kosovës dhe gjithkusht tjetër, secili barë si institucioneve i ushtron kompetencat e veta në përputhje me kushtetutën. Presidenti Hashim Thaçi përshëndeti vendimin e heqjes së barrierave që Serbia deri më sot i ka përdorur si pretekst për bllokimin e dialogut. Me anë të një postimi në Facebook, Thaçi shkruan se tani presionin ndërkombëtar duhet të drejtohet nga Serbia, me qëllim që pa humbur kohë të rifillojë dialogu, i cili duhet të përfundojë me njohjen reciproke mes dy vendeve. Edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić përshëndeti heqjen e reciprocitetit dhe tha se vendimi rrit bashkëpunimin e bizneseve serbe me ato shqiptare. Një vendim i mirë nga Prishtina për të hequr barrierat në tregti. Ne mendojmë se Kosova është fëmia i SBA-s. Nga ana tjetër, është një ide e mirë për të hequr të gjitha pengesat tregtare midis Prishtinës dhe Beogradit. Unë thjesht dua të theksoj se ne nuk jemi në të njëjtin pozicion. Nuk ka vonuar edhe reagimi të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun, Miroslav Lajçak. Ai ka theksuar se heqja e shpejtë e pengesave për vazhdimin e dialogut në drejtimin e Bashkimit Evropian tregon vendosshmërinë e Kosovës për rikthimin në tryezin e bisedimeve pa vonesë. Por kreu i vetëvendosjes Albin Kurti e quan të palishme qeverinë e Abdullah Hotit. Ai thotë se nëse Kosova nuk shkon në zgjedhje, atëherë protesta do të jenë të pandalshme.
Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti nuk do të qeverisi vetëm, pasi bashkë me të do të qeveriset e presidenti Hashim Thaçi. Kështu është prehur ish kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë një interviste për radion Europa e Lirë, ku thekson se qeveria Hoti madje është qeveri e paligjshme. Gjykimi i gjykatës kushtetuese është i papranueshëm për neve. Qeveria Hoti është qeveri Koti. Kjo nuk është qeveri e cila do të qeverisë. Kjo është qeveri me të cilën do të qeveriset. Qartazi presidentit, klanit Pronto, këtyre të korruptuarve që u goditën nga 4 muaj të qeverisjes së mirë, ju levërdis një qeveri Koti. Lidhur me dialogun Kosovë-Serbi, Kurti shprehet se nuk do të ketë një marrëveshje, pasi Thaçi e kryeministri i ri Abdullah Hoti nuk kanë kapacitet për të përballur me Serbinë. Kjo qeveri e palegjshme dhe ky president i frustruar nuk guxojnë të bëjnë marrëveshje me Serbinë. Ky pushtet nuk e ka kapacitetin për të përballur me Serbinë dhe nuk e ka legitimitetin për të dialoguar me të. Ka 3 vjet që thuhet nëse do të ketë marrëveshje. Nuk ka marrëveshje. Sepse s'kan kapacitet për të përballur me Serbinë dhe nuk kanë legitimitet për të dialoguar me të. Ish kryeministri Albin Kurti, një herë kryetari i lëvizjes vetëvendosje, insiston për zgjedhje të reja. Në të kundërta i thotë se protestat janë të pashmangshme. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të Drekës në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirupafshim.